Ë, dhe kur e veja në gjumë për shembull, dhe duke tregu prallë, ece, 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 shkoj këtu, zbuloj këtë, ua, me reagime, me gjëra, po shumë ton i lehtë, që ta zë gjumë. Dhe vjen moment që s'e kuptoj është në gjumë apo jo. Edhe bëhem gati për mbylljen e prallës, edhe e mbyll. Edhe rri në qetësi. Veç kur e jep. Ma thy dhe njëherë, ma, se ka zënë gjumi prapë. Filloj e bëj më të gjatë pastaj prallën, e kupton derisa të gjej. Po Ninullën i këndoj atë, nëse sonte ndihesh vetëm. Ja kam këndu me muaj rresht. Po e di përmendsh, më. E di përmendsh. Nëse sonte ndihesh vetëm dhe ke frikë të shohësh ëndrra, shuaj dritën, ndize zemrën, do të më gjesh mua brenda. Le të më fali botën mua, çdo vajzë tjetër që e takoj, më bë më tepër të të dua, dhe lindi kënga e dashurisë. Dashurisë, që kur për ty s'do të ketë mbarim. Kjo këngë për jetë, vetet kujtim. Me ty asgjë nuk e ndroj. Nuk do ndroj, le të më fali botën mua. Çdo vajzë tjetër që e takoj, bën më tepër të të dua. Asgjë nuk do ndroj. Le të më fali botën mua. Çdo vajzë tjetër që e takoj. E tmerrshme. Torturë. Bën më tepër të të dua. Kjo është torturë, po. Dhe lindi kënga e dashurisë. Dashurisë. Që kur për ty s'do ketë mbarim. Po jo ju dy që këndoni dhe unë kam prapa. Kjo po back vocal, kjo është e grupi që.